Këshilli i lartë i prokurorisë ka shpallur zyrtarisht të mbyllur garën për prokuror të përgjithshëm. Për këtë post garojnë 4 kandidatë, mes të cilëve edhe Arta Marku, që ka drejtuar prokurorinë e përgjithshme me mandat të përkohshëm që prej dhjetorit të 2017-s. Por kush është Arta Marku? Ajo ka mbaruar studimet e larta dhe magjistraturën në Universitetin e Tiranës. Ka ushtruar detyrën e prokurorisë në prokurorinë e rrethit gjyqësor Shkodër për rreth 15 vjet. Më tej për 7 vjet ka qenë drejtuese njësisë hetimore për krimin ekonomik dhe korrupsionin në prokurorinë e Shkodrës, po ashtu dhe zëvendës drejtuese kësaj prokurorie. Së fundmi edhe kryeprokurore e përkohshme për më shumë se një vit. Figure pastër, të paktën nga filtrat e vettingut, rezulton dhe kandidatja e dytë për kryeprokurore, Fationa Memçaj. Prokurori i apelit ka përfunduar shkollën e magjistraturës në vitin 2002, gjithashtu ka mbaruar studimet për doktoratur në një universitet të Londrës. Njihet si prokuroria që dënoi në apel Kastriot Ismailin. Kandidati i tretë që pretendon postin e prokurorit të përgjithshëm është Olsian Çelaj. Prokurori pranë krimeve të rënda ka hetuar disa dosje sensitive në vend, njëra prej të cilave është dhe dosja Xhibraka, ku një nga të hetuarit ishte dhe Ermal Hoxha, nipi diktatorit Enver Hoxha. Postin e prokurorit e pretendon dhe një avokat, Lulzi Malushaj. Ai mban titullin profesional avokat nga Lloma Kombëtare e Avokatisë të marrë në Itali. Ka kryer gjithashtu dhe studime të ciklit mesatar dhe doktoratur në fushën e shkencave juridike. Këto 4 kandidatura tani më janë në duart e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, institucioni i cili në bazë të vlerësimit të kritereve do i rendis nga 1 në 4. Kjo listë me emrat e renditur i dorëzohet më pas parlamentit, i cili përzgjedh me vot fituesin. Në rast se parlamenti dështon, KLP automatikisht emëron kandidatin e renditur i pari prej saj.